dhe edukator të qerdheve dhe kopshteve, silluni but dhe edukojni me moralin e futur fëmijët. Përkushtoheni shumë ndaj tyre, ata do të jenë nesër ajo që farë ju i jepni sot. Po besimtarë, nderojni prindërit tuaj, mbani lidhjet familjare dhe ndihmojni jetimët se të janë veprat e shpërblimi për to vjen gjysh në këtë botë, ndërsa në botën e përtejme, Allahu Gjellë Gjellalu përgatit shpërblime të më dhatë. Allahu i lartuar sot për shpërblimësuar e një strafë. Zotë yëtë ka urdhëruar që të masadroni asë këm tjetër përveç ati dhe të zilën i mirë me prindërit. Nëse njëri prej tyre ose të dy arrinë të gjërinë të ti, mos u tuaj atyre asë fukë, mos i kundërshtojë, por të drejtojë atyre me fjalë të ëmbla. Zilja e pahishme ndaj prindërve dhe këputja lidhjeve familjare sjellin me shpejtësi në shkimin qysh në këtë botë, krahas në shkimin që përgatitet për të në ahiret. Respektoj